Daria! Daria! Check it, Daria. You're not going to be a man. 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 You're not Jo mësu? He? Po mirë, po mamin? Mamin qa? Ca? Shikon? Mamin shkon nga afër. Ajde për shkon nga afër. Opa, da. Opa. Okej. Daria Beta është një vajzë 5 vjeçë nga Korça, e cila avua nga një tumor i rrallë në tru. Momentalisht, Daria po kurohet në spitalin e fëmijëve në Boston. Është përshtypja ime dhe disa miqve të mi të cilët e kanë njohur Darien këto kohë e fundit, që takimi i parë me Darien është gjithmonë një surprizë. Nisesh me idenë se do të kesh të bësh me një fëmijë 5 vjeç, të vogël, të pafajshëm, por në të vërtetë ndjeshesh me dikë krejt tjetër. Shikimi i Darjes dhe shpreha e fytyrës së saj komunikojnë një pjekuri që nuk një mosh. Mund të jetë pjesërisht rezultati kove të vështira që ja ka kaluar këtë vit, po me shton prindrit e saj dhe me që kemi parë ne këto di që kemi kaluar me ta, është shumë pjesë natyrale e karakterit e saj. Daria është e vendosur, e di se çfarë do, e prerë, e me gjitha të në gjithë këtë përzierje ka shumë mbëlsi. Daria është e pasionuar baskashve, sidomos kuajve, dhe si rjedhim stafi mazbesës, eftoj atë dhe familjen e saj për një ditë të këndshme në kopshën zoologjikë.